Shpesh pjesë e këtij programi janë ka qenë edhe pikërisht zëri i qytetarëve të ndryshëm, i gazetarëve, të cilët raportojnë mbi ngjarje aktivitete të ndryshme në qytetet kryesore të Shqipërisë, por jo vetëm. Kemi patur mundësi shpesh herë nëpërmjet komunikimit ton të kemi kështu edhe zërin e krerëve të bashkive në qytetet kryesore të Shqipërisë, teksa reklamojnë apo nxjerrin në papunën e tyre dhe atë çfarë ofron një qytet i caktuar për të thirrur vizitorët, si kundër është edhe librazhi. Në fakt, ne kemi shumë pikpyetje të ngritura, të cilat do të mundohemi të japim përgjigje ditën e sotme nëpërmjet komunikimit me Skype me kryetarin e bashkisë së librazhit, zotit Kastriot Gura. Mirëmëngjes, faleminderit për kohën tuaj. Mirëmëngjes, faleminderit për mundësinë që mbjeni. Mirëmëngjes, zoti Gura, kënaqësi edhe për ne për të folur pikërisht sot për qytetin e Librazhit, ku vitet e fundit është kthyer në një destinacion turistik për të katërta astinët e vitit dhe është një gjë për të komplimentuar. Por nëse ne i referohemi pikërisht pikave që të cilët turistët preferojnë të vizitojnë, cilat janë ato? Doja të thoja që unë do përpiqem në këtë intervistë të shpjegoj disa pikpamjet mia në lidhje me çështjet e turizmit në Librazhit, por në përgjigje të asaj që Zonjusha tha më parë, e vetja mënyrë për të hequr gjitha pikpyetjet është të vizitosh Librazhin, kjo është mënyra më e mirë. Edhe do kuptosh pastaj që ato që ne kemi hedhur rreth, por edhe që çarkullon mes shumë banorëve brenda vendit në Librazhit, në Shqipëri apo dhe jashtë, ne kemi pasur edhe 40.000 turistë që kanë vizituar parkun Shebenik Jablanicë së këtij viti. Janë realitete të fshehura, sigurisht që jo brenda Tiranës, e cila sigurisht që ka një akses më të madh, po jo më larg se Tirana, rreth një orë e gjysmë nga Tirana, mund të shohësh mrekullitë të natyrës, siç është Fustuta, apo siç janë Mali Polisit, apo Mali Dardhës, apo Otolishti, Malio do listit, pra atrakcionet të tëra të cilat mbeten për të zbuluar jo vetëm nga turistët e huaj, por ata vendas. Po, ju renditët disa nga pikat më të frekuentuara, por nga ana tjetër, nëse ndalemi pak tek Fustuda, vërtet ofron një pamje të magjishme, po themi, por gjithnjë vizitorët më herët kanë patur probleme për të aksesuar në Fustudën për shkak edhe të infrastrukturës. A është përmirësuar infrastruktura rrugore? Pra kanë ecur paralelisht zhvillimi, kërkesa dhe oferta? Infrastruktura në Fushë-Shtudën, e cila është rruga kryesore e cilës lidhë Librazhin me Burqizën, është një gjendje jashtëzakonisht shumë të përmirësuar sa i takon infrastrukturës, mund të shkohet me çdo lloj makine në destinacion, ashtu sikurse qeveria shqiptare është në prag të nisjes investimit aty, kontrata është nënshkruar për të bërë të mundur asfaltimin e rrugës nga Zgoshti, ku është ndërprerë. E të ure që e nëci që në lidhë me Burqizë. Nga anë tjetër, ne si bashki në Fustudën, e cila është pjesë e projektit të 100 fshatrave turistik, kemi investuar në fshat, duke bërë një investim në qendër të fshatit, në rrugicat e tia, duke asfaltuar atë, duke çuar ndriçim aty, ashtu sikurse kemi bërë dhe një shteg bicikletash në një gjatësi të konsiderueshme, i cili është një mundësi më shumë për vizitorët, të cilët kanë një mundësi për të kaluar më shumë kohë në Fushë-Shtudën. Në fakt të vjetë re një investim masiv sa i përket të turizmit malor në Shqipëri, referuar jo vetëm në qytetit Librazhi, po gjitha qarqeve në vënd, ku është investuar së fundi kryesisht në Bujtina. Fakti që ju përmëndet edhe pikat turistike kryesore malore, dhe të thot që edhe këtu janë bërë sigurisht investime. Por nëse referohemi edhe qytetit Librazhit, por edhe pragut të festave që jemi, çfarë është menduar të organizohet pikërisht këtë vit? Kjo që thoni ju është vërtet, Fustuda deri para pak kohësh nuk ishte ambiente të cilat do bënin të mundur pritjen e një numri të konsiderueshëm vizitorësh për shkak të pamundësisë për pasur atë investime cilësore. Për fat të mirë ne kemi më shumë se 2 vjet që dyshet e para aty kanë ardhur dhe janë ndërtuar, është ndërtuar një kompleks me parametra shumë të mira, në cili është në hyrje të Fustudës, para kompleksi UN. Ashtu sikurse nëse ble, është ndërtime sipër
një investim tjetër shumë shumë i rëndësishëm, po dhe me parametra të kohës, gjë që bën të mundur ofrimin e faciliteteve për gjithë turistët, të cilët duan edhe jo vetëm të konsumojnë një drekë, por dhe të rinë me ditë në Fushtutën apo në Steblev apo në zonat tjera të Brazilit. Kështu që unë mendoj që investimi në këto vende është një investim i garantuar, sepse numri i vizitorëve të cilët largohen drejt nga qendrat e zhurmshme drejt lartësive është gjithmonë në rritje. Nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme të them që edhe familje të cilat nuk kanë mundësi për të bërë investime kaq të mëdha në hotele apo në komplekse, kanë përshtatur shtëpitë e tyre në formë guest house për të pritur mysafirët. Dhe është një proces i cili, pavarësisht se ka nisur me ato pikëpyetjet e para, me ndroje sigurisht, tani është gjithmonë dhe në rritje. Kështu që unë jam shumë i lumtur që brenda një kohe shumë shkurtër, ne tashmë kemi krijuar një bazë shumë të mirë shtretërisht për turistët vendos apo të huaj të cilët duan të vizitojnë Librazhin. Sa i takon organizimit të festave, ne mendojmë që një nga mënyrat më të mira për të promovuar turizmin janë festat lokale. Organizojmë shumë nga ato, kemi organizuar festën e patates, organizojmë çdo tetor festën e mjaltit. Librazhi ka, për shkak gjeografisti, ka një numër shumë të madh të varieteteve të mjaltit. Ne prodhojmë mjalt bështenje, prodhojmë mjalt lulesh, mjalt akacje dhe disa varietete të tjera. Dhe e kemi promovuar shumë fort këtë si markë dhe më vjen shumë mirë që edhe aktiviteti që ne bëjmë çdo vit në festën e mjaltit, numri i vizitorëve po dhe numri i personave që vinë aty për të shirë produktet e tyre apo për t'i promovuar ato është gjithmonë më i lartë. Nuk është vetëm mjalti, ne kemi arën e gzaveshit, e cila është një produkt shumë i rrëkuar treg, ashtu sikurse kemi patatën e Steblevës, e cila është patatja më e mirë në Shqipëri. Shto këtu dhe pikën një pikë grumbullimi që jemi në ndërtim me sipër dhe që besoj brenda muajit dhjetor të këtij viti do të jetë ndërtuar. Kemi krijuar një bazë shumë mirë që prodhimi të rritet, por ne të garantojmë nga ana tjetër dhe blerjen e tij në rastet kur tregu në një moment caktuar mund mos ketë diçka më mirë për ta blerë atë artikull. Ju i renditët një pasinë të gjitha, po themi, pikat e forta që ka Librazhdi edhe mikpritja që kanë edhe banorët atje, pse jo për ta kultivuar edhe më shumë rëndësinë e turizmit në të gjitha stinës. Nga ana tjetër, teksa ato kanë këtë përpjekje, edhe ju si kryetari bashkisë keni platformën tuaj për ta shtrirë investimin në të gjithë territorin e Librazhdit. Cila është kërkesa më e madhe dhe më imediate që paraqesin qytetarët e Librazhdit, jo vetëm në ofrimin e shërbimit për turizëm, por nga ana tjetër edhe për të patur një treg të lirë dhe konkurues edhe për produktet e tyre, cilat ju i renditët? Shikon, ne kemi një territor të konsiderueshëm. Ne nuk bëjmë pjesë të bashkisë më të mëdha në vend, por për shkak të territorit jemi para shumë sa ç'është territori i bashkisë Tiranë apo bashkisë Elbasan. Dhe popullsia është shpërndarë në këtë territor dhe sigurisht kërkesa kryesore është ajo infrastrukturës, sepse ne kemi trashëguar një infrastrukturë problematike, shumë damolizuar. Jemi përpjekur gjatë këtyre viteve të ndërtojmë shumë rrugë të reja, të bëjmë riparimin e atyre të vjetrave kur nuk kemi pas mundësi për ta bërë nga e para, por gjithsesi është një problematikë me cilën ne ndeshemi çdo ditë edhe që kërkon jo vetëm kohë, por kërkon dhe financa të duhura për ta zgjidhur. Por ne nuk e kemi lënë me kaq, jemi përpjekur që t'i stimulojmë buqit tanë. Një nga investimet më të vazhdueshme që i kemi bërë ka qenë investimi në kanalet Vadice, të lëna jashtë funksionit këto 30 vite. Kemi investuar në këto kanale Vadice dhe për shkak edhe të kësaj që sapo thash, numri i personave, i familjeve bujqësore të cilët janë kthyer bujqësisë është gjithmonë dhe më i madh. Sa i takon tregut, mendoj që mallrat që prodhohen Librazhit kanë një farë mënyre dhe një pasaportë shumë të fortë për u tregtuar. Unë përmenda disa, ku ne kemi një bulmet të jashtëzakonshëm,
kemi djathin, gjizën, qumshin, i cili duke, duke u marrë nga lartësit, është një produkt shumë i kërkuar në treg, por mendoj që zgjidhja fundore, ndërtimi i kësaj pikës grumbullimi që e thash pak më lart, do të jetë një garanci për buqet dhe fermerët tanë, të cilët në rastet se një moment caktuar tregu nuk garanton një çmim të mirë, ne të kemi mundësi ta marrëzinojmë dhe pastaj të shitet në një moment tjetër kur tregu ofron çmime më të mira. Zoti Gura, ne ju falenderojmë shumë për këtë intervistë dhe sigurisht ju urojmë shumë suksese në punën tuaj dhe pse jo ta çoni akoma edhe më tej gjithë investim që është bërë deri në këtë moment. Faleminderit shumë. Edhe unë falenderoj shumë për mundësinë që më dhatë për të folur për punët e mira që bëjmë bashkëti bashkë. Kënaqësi. Gjithsesi. E në fakt, për ne ka ardhur momenti që të ndjekim pak minuta reklama dhe kthehemi më pas në pjesën e tretë me mjaft ngjarje interesante dhe biseda, po aq interesante në studio.